Futbollistët jashtë, brenda javës nuk ke mujt me pa kurgjë. Tash është një stadium i cili do të ketë pamje, unë mendoj, edhe simbolik të mirë. E fundit se Po jo s'kom qore pa e përmend, se mas e përmend ish Jugoslavin. A din sa është salla e basketit sot tifozi nxën Beograd? Po, 6.000 shiku. 21.000. Shiqo, 21.000 kur luan, para mendo sa. Ama Zvezda me Partizanin luajnë në Euroligë. Po qa ko lidhje ku luajnë? Po na s'kena në Euroligë. Veç mëre sa, me sa, Drita, edhe Drita luajti ligë konferencës, po stadiumi. Sa me basketit, Edhe ne mund të zarim ligën konferencës me të 21.000, jo, djoj. Edhe në Gjilan nuk e mund të basketit. Liga pjesë për shtetin e ka. Në për pjesë të ndryshme. Cila sallë mushe basketball në Kosovë? Jo, tash Me 5.000 e me 3.000 që janë. Në play-off bushën, jo, në play-off Jo, më bushën. tregoni. Jo, që sonte Basketa, pej, jo, mushën. jo, sot në pej, Peja Trepça ke Përcjellëm plot. nga njerëz. Në play-off, jo, në play-off mbushet. Në fazën e fundit mbushet, a këtu në Kapaciteti i palestrave është i saktë, çaq.